Koalicioni qeveritar dhe opozita nuk arritën këtë fundjavë një marrëveshje në negociatat e shkurtra, ndonse seanca e fundit 24 orësh e parlamentit kërkoi që zgjidhja të sillej mbledhjen e ditës së hënë. Përfaqësues të forcave kryesore politike bën të ditur se qysh nga mëngjesi ditës së premte kur u mbyll parlamenti, nuk është arritur ndonjë mirëkuptim, dash më pak në një kompromis për detajet e fundit me ngritjen e komisionit të timor për zgjedhjet e vitit 2009. Negociatat e kësaj fundjave përshkruan më tepër si kontakte të shkurtra, ku palët kanë konfirmuar mos ndryshimin e qëndrimeve të tyre. Seanca e radhës e parlamentit vare tërsisht nga këto negociata dhe shpresa e fundit për seancën e fundit të këti viti, mbetet në një takim në e të hënës mi disë ekspertve deputet të partijës demokratike dhe të partijës socialiste. Palet të randa kort, seancën e fundit mbi tre pika dhe ngecën të e kënë katërta. Pika e parë kishtet bënde me objektin e timit komisionit, pika e dytë që kryetarit i përkas opozites, pika e tretë që vota e kryetarit i jetë e barabart me tre vota antarës, nërsa pika e katërt u debatua me dy variante opozita tha që Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve të vërë në dispozicion materialet zgjedhore komisionit hetimor, ndërsa Shumica tha që hetimet të bëhen në përputhje me kodin zgjedhor dhe vendimet e gjykatës kushtetuese. Seanca rifilloi dhe u ndërprer disa herë gjatë natës midis të dhe të prindës, ndërsa ekspertët e dy palëve riformulonin pikat e dokumentit që do të mundësojë ngritjen e Komisionit Hetimor Parlamentar për Zgjedhjet e vitit 2009. Parlamenti rifiloj se e pandërprerë në pese gjusëm të mëngjezit, pas shumë orë diskutime shtë zvaritura vetën për një shpreje nëse Komisioni Gjendrojë Zjedheve duhet të dorzoj materialet, apo nëse e duhet bërë si pas kodit zjedhore dhe gjukatës kushtetuse. Në fund, deputetet e opozitës propozuan që se të shtyjet ditë në handë dhe negociatet të vazhdojnë gjatë fundjavës. Shumica dhe opozita fajsuan si zakonisht njëra tjetërën për munges të vullnetit politik në bi këto etime. Opozita theksoj se nuk po kërkon asë gjemë të e nga to që ka kërkuar edhe Parlamenti Evropian në rezolutën e fundit për Shqiprin, Ndërsa, Kryeministre Sali Berisha tha se ishte i gatshëm tjep të opozites edhe shumicën edhe kryetarën e këti komisionit timor, me kur që këto e timet të bëhen bifakte dhe prova konkrete, ma dje si pas ti, opozita ishte ajo që e ka vonuar dhe zvaritur ngritin e këti komisionit timor me kërkesa që dalin jashtë kornizave kushtetuse dhe ligjore. Seanca ende e papërcaktuar e të hënës e 27 ditorë për i të të mbajt vetëm 2 ditë para një tjetër mbledhe të rëndësishme. Komisioni Qëndrorisë Gjereve do të vendosë të mërkurën në datë 29 ditorë për fatin e fletëve të votimit. Komisioni Qëndrorisë Gjereve ka thënë se për shkak të negociatave partijakë dhe ngërqit politik është tepër i ishë për shkelen e gjitha fatave ligjore që e dyturojnë atë të njësë përgatitet e zgjereve vendorit të muajt të majt të vidit arqëm. Presidenti Pamir Topi dekretojë 8 majnë si datën e zhvillimit të zgjedeve vendore duke i lën një ko mësët mjaftushme partive politike për të përgatitur zgjedhjet si edhe për të krye reformën zgjedhore, por disa nga këto pika ka njërë si zakonisht në një redh vicioz, pa jetime nuk ka reformë zgjedhore si pas opozites dhe pa këto të dyja vjet në pikpyti e pjesmare në zgjedhje si pas disa alatve të vejgjil të saj për zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiran.